Jemi sërish së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Dhjetë nxënës të gjimnazit të Shupencës në Bulqiz shfaqën në shenja elmimi pas përdorimit të një spray me aromë në klas. Një prej tyre u dërguan në QSU-t, ndërsa 9 të tjerë janë në spitalet e Peshkopis dhe Bulqizës. Grupi terrorist iranian që dyshohet se do kryente akte me bombë në kampin e mujahedinëve në Shqipëri ishte përgatitur për t'u kundërpërgjigjur policisë me armë, pas sulmit terroristët do të largoheshin nga Kosova. Dy truezat veçanta pati sot për reformën zgjedhore, Komisioni Parlamentar miratoi draftin e ekspertëve socialistë. Opozita punoi për variantin e saj me ekspertët e saj, gjiknuri thanë se propozimet e opozitës janë të mirë pritura. Parlamenti Evropian miratoi një rezolut për hapjen e negociatave mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Deputetët pro rezolutës shprehën keqardhjen për qëndrimin e Francës, Danimarkës dhe Holandës. Boris Johnson kërkon zgjedhje të përgjithshme në 12 tetor në këmbim të shtyres së afatit për miratimin e marrëveshjes së tij Brexit. Bashkimi Evropian pritet të japë nesër verdiktin për shtyrjen me 3 muaj të largimit të Britanisë. 39 viktimat e gjetura të mërkurën në një kamion frigorifer në Esk si ishin kinez, ata mendohet se kanë udhëtuar për disa orë me kamion në temperaturë minus 25 gradë Celsius. Xhodistja nga Kosova Majlida Kelmendi fiton për herë të dytë medaljen e artë në Grand Slamin e Abu Dhabit. Kjo ishte medalja e 7 në Grand Slam në karrierën e Kelmendit. Nisim gjërësisht me lajmet, 10 gjimnazistë të shkollës së Shupencës përfunduan në spital për shkak se një bashkëposhatar i tyre hodhi spraj me erë të rënd në klas. Policia shoqëroi djalin për ta marrë në pyetje, ndërsa po kryen ekzaminimet për të zbuluar llojin e sprajit që rrezikoi shëndetin e nxënësve. Pas pushimit të gjatë kur u kthye në klas, ndjen aromën e rëndë të sprajit që ishte hedhur nga një gjimnazist i shkollës së mesme të Shupencës. Njëra prej mësuesve hyri brenda dhe vjoi për rreth një orë mësimin. Nxënësit e vitit të tretë filluan të kishin probleme me frymarrjen dhe marrje mendsh. Ata u gjetën në një gjendje të rënduar nga mësuesja tjetër. 10 prej tyre u transportuan në spitale, 6 morën ndihmën mjekësore në spitalin e Bulqizës dhe më pas u larguan në shtëpi, ndërsa 4 në Peshkopi. Një nga vajzat, e cila nuk po shite për mirësim, u dërgua nga Peshkopia në Tiranë për një mjekim më të specializuar. Drejtori i spitalit të Peshkopis, Artan Bitri, tha se rreziku për gjimnazistët ka kaluar. Njëra nga vajzat nuk ishte mirë, tashi është pak më mirë, domethënë se ndihma e doktorëve, të gjithë doktorët janë të pranishëm këtu, kanë bërë të gjithë protokollin mjekësor, kanë zhvilluar me përpikmëri dhe goca është stabilizuar pak, po ne për një specializim më të mirë ose një drejtim më të mirë e çojmë në Tiranë për arsye se jemi pak më të sigurt dhe ne. Prindrit dhe të afërmit e nxënësve nuk i kuptojnë arsyen pse ka vazhduar mësimi. Kur e fut mrena, kanë gjurë një herë të keqe. Ka hi mësuesja ka dhënë kompletorën, edhe ka hik, kur ka hy tjetra mësuese, këto ka ngel fëmijët. Kërkun vllajin tim telefon se është shofer ambulance, ka kaluar në shpejtësi, jam interesuar, kam shkuar ke shkolla, më thanë që në Elmo. Kur mora vesh të dy fëmijët të dy vëllezërve, kishin dalë për Peshkopi, atëherë ka marrë jam këtu. Policia ka shoqëruar për të marrë në pyetje djalin i cili duke luajtur hodhi sprajin me aromë në klas. Grupi hetimor në bashkëpunim me Inspektoratin Shtetëror Shëndetësor ka mbyllur klasën dhe ka mbledhur të gjitha provat e mundshme për të zbuluar llojin e sprajit që shkaktoi problemet shëndetësore tek gjimnazistët. 18-vjeçaria nga Bulqiza e elmuar nga spraji i hedhur në klas ka mbritur rreth orës 16:30 minuta pas ditën e sotme në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë me helikopter nga spitali Peshkopis për një shërbim më të specializuar. Pacientja me shenja elmimi dhe gjendje paniku i është nështruar një kontrolli dhe një sër analizash për të ekzaminuar shkaqet e elmimit. 18-vjeçaria vazhdon të jetë në urgjencën e qendrës spitalore Nën Tereza në përkujdesjen e mjekëve të urgjencës. Sipas burimeve nga QSU-t, gjendja shëndetësore e pacientes është stabilizuar, mësohet se 18-vjeçaria është koshjente dhe reagon mirë, megjithatë po mbahet në vëzhgim sipas protokollit të urgjencës.
Një arsenal armatimesh është zbuluar në fshatin Godolesh të Elbasanit. Sipas policisë, pas informacioneve të marra nga disa qytetarë, uniformat blu kanë gjetur dhe sekuestruar 15 arka me municion luftarak, fishek pistolete dhe automatiku, si dhe 12 granata dore. Nga veprimet e para, dyshohet se si rezultat i kontrolleve të shtuara ditët e fundit nga policia e Elbasanit në banesa, objekte të braktisura, magazina apo tunele, personat që mund t'i kenë patur këto municione i kanë fshehur në këtë zonë me qëllim shmangjen e kontrollit të policisë. Ende nuk ka dhëna se kujt i përkisnin armatimet e sekuestruara. Grupi terrorist iranian që dyshohet se mund kryente akte me bombë në kampin e mujahedinëve në Shqipëri kishte 12 antar. Ata kishin hyrë në territorin tonë në kohë të ndryshme dhe ishin përgatitur edhe për t'u kundërpërgjigjur forcave të rendit me armë, ndërsa largimi do të bëhej nga Kosova. Zbulohen të tjera detaje në lidhje me celulën iraniane që dyshohet se do të kryente akte terroriste në Shqipëri. Grupi terrorist i cili përbëhej nga 12 persona në territorin shqiptar ishte përgatitur edhe për t'u kundërpërgjigjur forcave të rendit në rast se do të zbuloheshin. Burime konfidenciale nga Shërbimi Informativ Shtetëror pohojnë se atentatorët kishin si plan arratisje nga vendi ynë drejt Kosovës pasi të kryenin akte terroriste. Personi që u monitorua e ndjekur nga shish ka qenë Aliriza Negashazade, një ish antar i MEK, i cili ka nënën e tij në kampin e mujahedinëve Hashraf 3 në Mancë të Durrësit. ABC News ka mësuar nga grupi hetimor se Aliriza ka ndihmuar me të dhëna krerët e regjimentit special të Gardës Revolucionare të Iranit, e njohur ndryshe si Forcat Quds. Dyshimet janë se ish antar i MEK ka siguruar foto dhe video nga brenda kampit të mujahedinëve në Mancë, nga ku do të kryej edhe akti terrorist në mars të 2018 kundër opozitës në ekzil të Iranit. Veprimtaria terroriste e Aliriza u zbulua dhe nga agjencitë ndërkombëtare lisbatuese, të cilët kishin faktuar edhe më herët lidhjet e tij me drejtuesin e trupave elit Pejman. Për herë të fundit, Aliriza Negashazade ka qenë në vendin tonë rreth 2 muaj më parë me pasaportë austriake, ku edhe pse u ndalua dhe u pyet nga forcat antiterrori të policisë së shtetit, ai u la përsëri i lirë. Ndërkohë, rol të rëndësishëm për realizimin e aktit terrorist që mbeti në tentativë do të kishte edhe bosi i heroinës Abduselam Turgut. Shtetasi turk do të siguronte municione luftarake dhe eksplozivin nëpërmjet lidhjeve të rrjetit kriminal që ka në Shqipëri. Turgut gjithashtu kishte si drejtues Pejman, i cili kishte ideuar sulmin që mbeti në tentativë në kampin e mujahedinëve. Antari 4 që është në nënhetim u identifikua si Melek Zade. Askush nga personat e celulës terroriste nuk është prangosur dhe ndodhen në vende të ndryshme, si Turqia, Irani apo Austria. Për këtë arsye, policia e shtetit i ka shpallur në kërkim ndërkombëtar. Përfaqësues të opozitës iraniane në Shqipëri thonë se lajmin për goditjen e planifikuar nga celula terroriste iraniane në mars të vitit 2018 në kryegjyshatë mësuan nga mediat. Në një intervistë për ABC News, përfaqësuesi i Komitetit për Marrëdhëniet me Jashtë Mekut tha se i presin akte të tilla dhe zbulon emrat e 4 të dyshuarve të tjerë që jetojnë në vendin tonë, me të bisedoi Mimoza Koçiu. Antarët e opozitës iraniane që jetojnë në kampin Ashraf 3 në Manës në vendin tonë e kanë mësuar nga mediat që përcollën deklaratën e Ardi Veliut për zbulimin e një celule terroriste që kishte planifikuar një sulm gjatë festimeve të Bektashinëve marsin e 2018 në vendin tonë. Antari i Këshillit Kombëtar të Rezistencës Iraniane me selin në Washington, Ali Safavi, e rrëfen për ABC News, madje përmend edhe emrat e agjentëve të tjerë iranian që jetojnë në Shqipëri. About the specific information that the police chief made public, of course we were not aware. Ne nuk kishim në dijeni të informacionit që paraqiti drejtori i policisë së shtetit. Forcat e rendit në Shqipëri duhet të përgëzohen për punën e kujdesshme, duke mbledhur informacion mbi atë rrjet. Ne mësuam vetëm të mërkurën nga mediat që e transmetuam, por ne e dinim se trupat iraniane të Gardës Revolucionare, për shembull, një nga njerëzit e atij rrjeti, Aliriza, ishte punonjës i Ministrisë së Inteligjencës. Atë ne e dinim, por nuk e dinim që ishte pjesë e rrjetit që u bë publik dje. Ne kemi informacion të përgjithshëm dhe kemi dhënë edhe në të kaluarën informacion mbi njerëz të tjerë të regjimit në Shqipëri. Nakar Zade nuk ishte i vetmi. Ka dhe të tjerë, përfshi Kolom Zade Shekri, Hasan Heira, Rahman Matmadi. E dim që ndodhet në Shqipëri, por jo se kurri tamam. Dhe mesazhi ynë për autoritetet shqiptare është se këta persona janë agentë të regjimit dhe duhen arrestuar e përzënë nga Shqipëria, sepse detyra e tyre është të përgatisin sulme ndaj kundërshtarëve të regjimit iranian. Hussein Hasan Heirani, Rahman
Mohammadi. Ali Safavi thot se ata informojnë vazhdimisht qeveritë në Europë për fshihje shqiptare mbi aktivitetin terrorist të agjentëve të Iranit. Sjell si shembull ambasadorin iranian dhe zëvendësin e tij, që u dëbuan si non grata nga Shqipëria dhjetorin e kaluar. The ambassador Ghulam Hussein Mohammad Nia was a senior director of the Ministry of Intelligence. Po, ambasadori Golan Hussein, që ka qenë drejtues i lartë i Ministrisë së Inteligjencës, ka qenë edhe antar i ekipit negociator, kur regjimi iranit negocioi me SBA dhe me John Kerryn për marrëveshjen bërthamore me Iranin në Gjenevë, në Vjenë dhe në New York. Pra, është e qartë se regjimi iranian përdor mbulesën diplomatike për të dërguar diplomatët e vet në Europë. Madje, ish ambasadori ka qenë i përfshirë direkt në operacione dhe zëvendësi i tij Mustafa Rodaki ka qenë shef i sektorit në Ministrinë e Inteligjencës për Europën. Kur ai erdhi në Shqipëri, një tjetër agent i Ministrisë së Inteligjencës, Sadan Asadi, e zëvendësoi atë në Vjenë dhe siç mund ta dini, Asadi ishte personi që i dha bombën dy agjentëve për të hedhur në erë antarët e rezistencës që ishin mbledhur në Paris. Sot ai është në burg në Belgjik në pritje të gjyqit. Of intelligence agent Asadullah Asadi. Pyetjes nëse shqiptarët duhet të friksohen nga akte të ngjashme si ai i marsit 2018, i përgatitur gjatë festimeve dhe me shumë njerëz, përfaqësuesi i MEK thotë se të gjithë duhet të jenë vigjilent. I think we have said all the time that Europeans have to be vigilant and that the Iranian regime's terrorism. Ne kemi thënë gjithmonë se europianët duhet të tregohen vigjilent dhe terrorizmi i regjimit nuk kufizohet vetëm në Shqipëri. Ata janë aktiv ngado nëpër Europë. Për pak muaj më parë një diplomat u përzu nga Danimarka, një tjetër nga Holanda. Regjimi organizoi sulme terroriste në Bullgari, e madje edhe në Tajland e në Arabi Saudite. Edhe në Washington, ata tentuan të vrasin ambasadorin e Arabi Saudite. Pak më herët, ata tentuan të vrasin edhe zyrtar të lëvizjes SO në Washington. Vitin e kaluar dhe FBI arrestoi 2 agentë të inteligjencës iraniane. Prandaj ne themi se terrorizmi është një kolonë e politikës së jashtme të regjimit të Iranit, prandaj Europa duhet të jetë shumë vigjilente. And so Europe has to be vigilant. Ali Safavi nuk e di arsyen se pse autoritetet shqiptare nuk i informuan për rastin e para 18 muajve, por e rëndësishme për opozitarët iranian është se rasti i Shqipërisë do të sensibilizojë Europën për një vëmendje të shtuar ndaj aktivitetit të regjimit iranian kudo në botë. Reforma zgjedhore vuri sot në punë të gjitha palët politike edhe pse në 2 tryeza të ndara, Komisioni i Posaçëm për reformën zgjedhore u la për detyrë ekspertëve të punojnë për depolitizimin e komisioneve. Majoranca dhe opozita parlamentare u bën bashkë të njëjtë në Komisionin e Posaçëm të reformës zgjedhore. Mbledhja u zhvillua me dyert të mbyllura dhe siç mësoi ABC News, opozita ka kërkuar që të mos miratohen propozimet teknike të ekspertëve pa u vendosur më përpara për ndryshimin e sistemit. Megjithatë, palët kanë dëgjuar propozimet e ekspertëve për pjesën e parë të ndryshimeve në kodin zgjedhor, kur risinë kryesore e prezantoi në përfundim Damian Gjiknuri. Ka disa propozime jashtëzakonisht radikale, sidomos ajo që do të ketë detyrim që i vë detyrim qeverisë që për 6 muaj të raportoj për çdo lloj aktiviteti dhe është një komision qendror i zgjedhjeve i cili vendos nëse do të konsiderohet aktivitet me përmbajtje politike elektorale ose jo, duke kthyer de facto qeverinë gati si një qeveri të gjysmë teknike do ta thoja. Ekspertëve ju është lënë për detyrë që javët e ardhshme të punojnë për një nga rekomandimet kryesore të Odirit, depolitizimin e administratës zgjedhore. Paketa e administratës zgjedhore do të jetë brenda nëndorit gati, jo dhjetorit. Unë mendoj që brenda nëndorit ne do ta kemi të gjithë kuadrin ligjor për sa i përket rekomandimeve të OSBE-Odit. Damian Gjiknuri tha se komisioni do të pranojë propozimet e hartuara nga opozita jashtë parlamentit edhe nëse ata nuk vijnë fare në komision. Nëse ata do të përgatisin draftet të tyre, opinionet të tyre, duke dhënë dhe OSBE-s dhe jo ne në mënyrë drejt për drejt, ne natyrshëm do kemi mundësi t'i marrim, t'i trajtojmë dhe në fundit mund të jetë një mënyrë shumë e mirë pa qenë direkt në komunikim, meqense ekziston një lloj konteksti i tillë. Rudina Hajdari u përball me një mbledhje të vështirë me kundërshtarët e saj brenda grupit parlamentar, ndaj i komunikoi publikut me vonesë këndvështrimin e saj për reformën. Këto adresime ishin komplet të pjesshme, kujtoj këtu që do kemi dhe një draft tjetër i cili do merret me pjesën tjetër që është pak më shqetësuese, siç është
propozimi i opozitës së re, e cila kërkon me ngulm depolitizimin e të gjithë administratës zgjedhore. Synimi jonë është që ne të dobësojmë rolin e kryetarëve të partive. Komisioni miratoi dhe ngritjen e 4 grupeve të punës për reformën zgjedhore. Për sistemin zgjedhor do të punojnë Damian Gjiknuri, Bashkim Fino, Myslim Murizi, Rudina Hajdari, Ralf Gjoni dhe pritet të shtohet dhe një antar tjetër nga PS-ja. Për financimin e partive politike do të punojnë Blerina Gjulameti, Klotilda Ferhati, Arben Elezi dhe Nimet Mosai. Për garantimin e votës së emigrantëve do të kujdeset Alket Hyseni, Adnur Shameti, Kora Blita dhe Adriatika Limadhi. Një grup pune i posaçëm për barazinë gjinore do të drejtohet nga Vasilika Hysi dhe pritet të caktohen dhe 3 anëtar të tjerë. Nga ana tjetër, Partia Demokratike me aleatët ka ngritur një grup pune për të përgatitur një draft me ndryshimet në kodin zgjedhor. Partia Demokratike hapi zyrat e saj për ekspertët ligjor të opozitës për të diskutuar mbi propozimet e tyre mbi reformën zgjedhore. Në kohën kur në kuvent Komisioni i Posaçëm i reformës zgjedhore diskutonte mbi ndryshimet e kodit zgjedhor, në Selim Blu diskutua dhe u ra dakord mbi ngritjen e grupeve të punës, që si detyrë finale do të kenë miratimin e një drafti alternativ me propozime për reformën zgjedhore. Për të treguar se në fund do të jetë zëri i tyre dhe jo i opozitës parlamentare ai që do të dëgjohet, sekretari i përgjithshëm i PD Gazmet Bardhi sqaroi se ndryshimet bëhen për forcat që marrin pjesë në zgjedhje. Reforma zgjedhore dhe çështjet që lidhen me reformën zgjedhore janë përcaktim të rregullave të lojës për partitë politike që marrin pjesë në zgjedhje. Siç ju e dini, në zgjedhje nuk merr pjesë Parlamenti i Shqipërisë. Në zgjedhje marrin pjesë partitë politike dhe do duhet të jenë partitë politike që me konsensus të përcaktojnë rregullat e lojës për pjesëmarrjen e subjekteve zgjedhore në zgjedhje. Burime nga mbledhja me dyert të mbyllura sqaruan për ABC News se në takimin e parë të ekspertëve të opozitës është rënë dakord për propozimet që duhen bërë për çështjen e financimit partive dhe administrimit zgjedhor që përfshin edhe identifikimin biometrik të zgjedhësve. Njësoj si në Kuvendin e Shqipërisë edhe fronti opozitar do të punojë ndarë me grupe pune. Në grupin e parë të punës që është cilësuar edhe si grupi i oponencës, do të marrë pjesë Enkeleda Libeec, Lirim Gjata dhe Ilirian Muho. Grupi i 2 do të jetë ai ndryshimeve ligjore dhe listimit të rekomandimeve të OSBE, ku do të shqyrtohen çështjet të identifikimit dhe votimit biometrik dhe do të bëjnë pjesë i Vikaso, Dhurata Çupi dhe Ariol Brahimllari. Ndërkohë, grupi që do të formulojë dhe vullnetin politik të opozitës së bashkuar do të drejtohet nga Oert Bylykbashi. Gazmet Bardhi apeloi edhe një herë për maxhorancën që të marrë parasysh formulën e propozuar nga opozita për krijimin e një strukture të posaçme me prezencë të ndërkombëtarëve. Ne e kemi propozuar një mekanizëm se si gjykojmë ne apo se si e mendojmë ne bashkëpunimin e kërkuar në kuadër të realizimit të reformës zgjedhore. Sa kohë nuk ka një refuzim të arsyetuar të palës tjetër mbi këtë propozim, tregon që nga pala tjetër ka mungesë vullneti për të bashkëpunuar me opozitën në realizimin e reformës zgjedhore. Detyra jonë është që të kemi gati kontributin e opozitës në këtë reformë. Detyra e palës tjetër është të mendoj për interesin e qytetarëve, të mendoj për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, të tregoj përgjegjshmëri përpara kushteve dhe kritereve të vendosura nga partnerët ndërkombëtar dhe të pranoj atë mekanizëm bashkëpunimi që ne kemi propozuar për të pasur një produkt të përbashkët të reformës zgjedhore. Grupet e punës të organizuara nga opozita kanë përcaktuar një afat 30 ditor për të përmbyllur punën e tyre. Opozita e bashkuar është tepër angazhuar ashtu siç përmendi edhe kolegu Bardhi, për të pasur një produkt që jo vetëm do të jetë konstruktiv, jo vetëm do të jetë serioz, do të shërbejë kësaj kauze dhe ky realisht është një mision historik, por që mbi të gjitha do të jetë edhe i shpejtë. Pasi ekspertët e mandatuar nga forcat opozitare të përmbyllin materialin e tyre për reformën zgjedhore, do të jenë kryetarët e partive ata që do të miratojnë draftin final, që pritet t'i dorëzohet maxhorancës dhe përfaqësuesve të OSBE-s në Shqipëri.
Me 412 vota pron, 136 kundër dhe 30 abstenim, Parlamenti Evropian miratoi ditën e sotme rezolutën për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një rezolut të miratuar të njëjtën, Parlamenti Evropian thekson se të dy vendet kanë plotësuar kushtet për hapjen e negociatave. Parlamenti shpreh zhgënjimin e thellë lidhur me mosarritjen e dakordësisë për hapjen e bisedimeve për antarësinë me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në samitin e 17 dhe 18 tetorit. Europarlamentarët shprehin keqardhjen për lëvizjen e Francës, Danimarkës dhe Holandës për të bllokuar vendimin dhe thanë se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë përpjekje të konsiderueshme në vitet e fundit dhe kanë plotësuar kriteret e BE-s për bisedimet për antarësim. Duke vlerësuar përpjekjet e Maqedonisë së Veriut për të zgjidhur çështje të vështira bilaterale me vendet fqinje, eurodeputetët gjithashtu mirëpresin reformat e fundit të gjyqësorit në Shqipëri. Parlamenti thekson se mosmarrja e vendimit nga drejtuesit e BE-s është një gabim strategjik, i cili dëmton besueshmërinë e BE-s dhe dërgon një mesazh negativ për vendet e tjera të mundshme kandidate. Mund të lejojë gjithashtu që aktorët e tjerë të huaj, veprimtaria e të cilëve mund të mos jetë në përputhje me vlerat dhe interesat e BE-s, të angazhohen më ngushtë me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, shtojnë eurodeputetët. Një reformë e procesit të zgjerimit e mbrojtur nga disa vende nuk duhet të pengojë Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, të cilat tashmë plotësojnë kërkesat për të vlerësuar në bazë të meritave të tyre dhe kriterjeve objektive, dhe jo të gjykohen nga agjendat e brendshme politike në vendet e tjera, thuhet në tekst. Eurodeputetët u kërkojnë vendeve të BE-s të veprojnë me përgjegjësi ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut dhe të marrin një vendim unanim pozitiv në mbledhjen e ardhshme. Parlamenti duhet të rritë aktivitetet e tij në mbështetje të demokracisë për të siguruar që parlamentet kombëtare në Ballkanin Perëndimor të luajnë rolin e tyre si motor për reformën demokratike, shtojnë ata. Teksti u miratua me 412 vota pro, 136 kundër dhe 30 abstenime. Politikani dhe shkrimtari serb Vuk Drašković ka deklaruar se vendimi i Këshillit Evropian për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë ka dëshmuar se Bashkimi Evropian është një partner jo i sigurt. Vuk Drašković, ish ministër i jashtëm nga koha kur Serbia e mali zi përbën një federat, ka kritikuar vendimin e Bashkimit Evropian që Shkupit e Tiranës zyrtare të mos i jepet data për çeljen e negociatave. Drašković i tha televizionit malazes se shpreson se NATO-ja nuk ka për t'i ngjasuar Bashkimit Evropian, në të kundërtën, ai parashikon që kaosi të mbërthej rajonin. Bashkimi Evropian u tregua si një partner i pasigurt dhe mashtrues. Ky është një vendim i rrezikshëm. Na mbetet vetëm shpresa se NATO-ja nuk ka për t'i gjasuar Bashkimit Evropian. Në të kundërtën, këtu në Ballkanin Perëndimor do të kishim shumë shpejt një kaos e mbase edhe luftë. Tha Drašković duke nënvizuar se ky vendim i hap shtegun ndikimit rus, turk e kines në rajonin për cilin si shkrimtar thotë se është i talentuar për fatkeqësi. Duke komentuar vendimin e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut për të shkuar në zgjedhje të parakoshme, pikrisht për shkak të mosmarrjes së datës për çeljen e negociatave për aderim në Bashkimin Evropian, ish kryediplomati i Beogradit parashikon ditë të vështira për vendin. Thotë se Maqedonia e Veriut është në rrezik të madh. Unë mendoj se Zaevi ndërmori një hap më së të rrezikshëm për shkak se njerëzit të cilët në zgjedhjet e kaluara votuan me entuziazëm dhe shpresë për Evropën tani do të jenë të zhgënjur dhe një numër i madh i tyre asgjë do të dalë në zgjedhje. Nga ana tjetër, ajo vëmëroja të gjithë ata të cilët janë për urrejtje, pastaj agjenturat ruse, ata do të marrin krah. Vetëm se mund të imagjinoj tani se çfarë vrulli do të marrin ato forca të cilat dëshirojnë që nga Ballkani të bëjnë një Siri në interes të tyre strategjik, edhe kështu pas Sirisë të përfundojmë si Venezuela. Thot Drašković për televizionin shtetror malazes. Në këtë shtrirje, ish kryediplomati serbo-malazes nuk është optimist për fillimin së shpejti të negociatave Kosovë-Serbi. Përse? Për shkak se nuk e lejon Rusia. Shprehimisht duhet thënë të vërtetën. Vjen kryeministri rus Medvedev këto ditë dhe e din se nuk e thot të vërtetën. Ai thot Rusia vazhdon të ruajë tërsinë toksore e sovranitetin e Serbisë mbi Kosovën. Ndërkohë duke zhvilluar tezën e ndikimit të Moskës në rajon të mërkurën me rastin e promovimit të një libri të tij në Beograd, Vuk Drašković saktësoi se është Rusia ajo që në Ballkan dëshiron të ketë një lloj Venezuele apo Sirie të veten për të penguar kështu integrimin euroatlantik të tij.
Pas publikimit të raportit të Bësh Biznes që renditi Shqipërinë 19 vende më poshtë se vitin e kaluar, ka reaguar Partia Demokratike duke akuzuar qeverinë për këtë vlerësim. Në garën rajonale për të tërhequr sa më shumë biznese, Shqipëria vazhdon të renditet e fundit, shkroi ish deputetja Jorida Tabaku. Raporti Doing Business, sipas saj, vazhdon të konfirmoj plagët e thella që ka hapur qeveria prej 6 vitesh në fushën e biznesit dhe sipërmarrjes. Nga 10 tregues, 9 janë me rënje, deklaroi Tabaku duke kujtuar se një qeveri që për 6 vjet ka dënuar dhe sulmuar sipërmarrjen nuk mund të prodhojë një reformë në ekonomi për të shpëtuar biznesin dhe nxitur konkurrencën e lirë. Banka OTP, një nga bankat kryesore në vendin tonë, ka hapur një dek të re në qendër të kryeqytetit. Drejtuesit e saj thonë se kanë qëllim zgjerimin dhe forcimin e shërbimeve të kësaj banke. Banka OTP Albania përuroi të mërkurën degën më të re në zonën e ish bllokut në Tiranë, pranë kryqëzimit me rrugën Vasto Pasha. Për të shënuar këtë moment të rëndësishëm, u mbajt një ceremoni e prerjes së shëritit, moment që vjen edhe si një mesazh i qartë i synimit të OTP Bank Albania për zgjerim, forcim dhe rritje të prezencës në treg. Të pranishëm në ceremoni ishin drejtuesit e lartë të bankës, punonjës të saj dhe përfaqësues të politikës. Sipas drejtorit të përgjithshëm, Bledar Shella, hapja e kësaj dege flagship merr kuptime në shumë dimensione në aspektin ekonomik dhe jo vetëm. Hapja e kësaj dege flagship të OTP Bank në zonën e bllokut me arkitekturën dhe vizionin e grupit OTP merr kuptime shumë dimensione. Së pari, ajo fakton dëshirën dhe synimin tonë që të jemi sa më pranë jush si klient të bankës dhe të shërbejmë juve sa më mirë. Së dyti, ajo mbështet qartësi vizionin tonë afatgjatë për tregun shqiptar dhe ambicet tonë për të rritur më tej. Gjatë së njëjtës, Banka OTP Albania mikpriti ministrin e punëve të jashtme dhe tregtisë së Hungarisë, zotin Peter Sizarto. Është kënaqësi e veçantë që sot kemi në degën tonë më të re të Albania, ministrin e jashtëm të tregtisë të Hungarisë, i cili është në vend jurisdikse së bankës sonë. Ministri hungarez shprehu vlerësimin e tij për bankën OTP dhe ndau besimet e tij për ndikim pozitiv të këtij grupi kudo ku ai gjendet dhe investon. Ne jemi shumë krenar që OTP Bank është prezente edhe në Shqipëri. OTP Bank nuk është vetëm banka kryesore në Hungari, por është gjithashtu dhe një prej kompanive kryesore. Fakti që OTP Bank është banka e 4 në tregun financiar në Shqipëri jep një impuls tepër pozitiv për kompanitë e tjera hungareze për të ardhur dhe për të investuar në këtë vend. Tu ne presim një rritje të numrit të kompanive hungareze që do të investojnë në tregun shqiptar. Pas Hungarisë, me hyrjen në Shqipëri, OTP Bank aktualisht operon në 10 vendet e tjera nëpërmjet filialeve të saj në Bullgari, Kroaci, Rumani, Serbi, Slovaki, Ukrainë, Malizi, Moldavi, Sloveni dhe Rusi. Fermerët e Myzeqes kanë hedhur tonelata me domate në kanal për shkak të mungesës së tregut. Ata kanë kërkuar ndërhyrje nga qeveria që t'u sigurohet një treg për shitjen e prodhimit të tyre. Kaj, të vi ministri bujqësisë, t'ja qojmë atjet, t'ja paketojmë atjet, t'inzje analizë. Prodhimet bujqësore të mbetura pa shitur në Myzeqe bën që fermerët në mungesë të tregut të hedhin tonelata me domate në kanal. Por situata e fermerëve në Lushnje nuk ka ndikuar për çmimet në tregjet e Tiranës. ABC News pa nga afër situatën në disa tregje. Tregtarët në kryeqytet shprehin se çmimet janë të lira për stinën ku ndodhemi, pasi 1 kilogram domate vendi varion nga 30 deri në 80 lekë. Domati 300 lekë, e kastraveci lirë është 300 lekë. Po gjithë lirë janë çmimet. Pra nuk është se kjo po ndikon, po them tek furnizimi. Jo, asnjëri, asnjë. Të gjitha lirë janë ushqime. Po dhe ne po hedhim, nuk ka njerëz që ha. Bllokimi i tregut shitjes me shumicë i sjell pasojë edhe në blerjen e klientit. Edhe klientela kujton se mallet që vinë nga produkte të ndryshme sikur janë me nxitje, po kjo nuk është e vërtetë. Ti bëjnë reklam mallit se malli është bio, malli vendit. Si vjet ka prodhim, prandaj është kjo gjë. Vjet domatja ka pas shkëlqimin 1500 lekë në korrik. Vjet, kurse si vjet ka qenë 700-800 lekë. Në një reagim për ABC News, Ministria e Bujqësisë bën të ditur se shkaku i protestës së fermerëve të Myzeqes lidhet me ngërçin e krijuar me eksportin e domates dhe çmimin e ulët për shkak të motit të pazakontë për stinën. Sipas ministrisë, për këtë arsye, zona e Myzeqes ka pasur superprodhim të domates, duke sjellë përpasojë edhe uljet e eksporteve. Fermerët kërkojnë nga qeveria që t'u garantojë një treg për prodhimet e tyre bujqësore.
Janë publikuar rezultatet e hetimeve të pavarura të një instituti zviceran lidhur me rrethanat e vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari në burgun e Prizrenit. Sipas hetimeve, dyshimet janë se Dehari është vrarë. Familja Dehari qysh në mëngjes ja kishin mësyrë prokurorisë themelore të Prizrenit për të marrë raportin e pavarur të institutit zviceran, i cili sqaronte rrethanat e vdekjes së Astrid Deharit rreth 3 vjet më parë. Ky institut në raportin e dërguar në prokurori ka rekomanduar hapjen e hetimeve për rastin Dehari, pasi që dyshimet kanë të bëjnë me vrasje e jo vetvrasje si ishte cilësuar ky rast. Sipas raportit, intervenimi një personi të tretë në këtë proces fatal duhet të merret parasysh. Faktikisht Astrid Dehari është vrarë 100 metra prej kluhit, ku është qendra e paraburgimit në Prizren. Dhe përfundimisht ne kemi marrë një raport i cili e vërteton këtë, sigurisht që prokuroria ka obligim që t'i hap hetimet dhe të identifikohen fajtorët për vrasjen e Astrid Deharit. Ne tash vetëm kërkojmë që të merren në përgjegjësi gjithë ata që kanë pasur gjithë zinxhiri që ka pasur dorë në vrasjen e Astridit. Unë besoj tash që drejtësia duhet më marrë me këtë punë, edhe besoj që drejtësia ka me ranë vend, që do të jetë si apo të mbarë shkëpuna për ti. Prokuroria themelore e Prizrenit nëpërmjet një komunikate për media ka bërë të ditur se bazuar në të gjeturat e raportit zviceran, do të vazhdoj me hetimin e këtij rasti dhe do t'i ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme. Astrid Dehari, aktivisti vetëvendosjes, u raportua të jetë gjetur i vdekur në burgun e Prizrenit më 5 nëntor të vitit 2016 dhe dyshimet e para sipas hetuesve kishin të bënin me vetvrasje. Ai ndodhej në paraburgim pasi akuzohej për sulm me mjet shpërthyes në Parlamentin e Kosovës. Ndonse familja Dehari dhe lëvizja vetëvendosje kundërshtonin dhe gjithnjë flisnin për një vrasje, pas rreth 2 javësh prokuroria themelore e Prizrenit publikoi raportin e autopsisë në bazë të cilit konkludonin se Dehari ka vdekur nga asfiksia si pasojë e dëmtimeve të vetshkaktuara. Por familja Dehari asnjëherë nuk e pranoi këtë raport si të vërtetë dhe kërkoi hetime të pavarura dhe me vendim të Ministrisë së Drejtësisë, këto hetime ju besua një instituti të Zvicrës. Vlerëta Dalloshi Berisha, ABC News, Prizren.